They gon' try to hate on you. Just ignore everything they say. Don't listen to nobody. And never be afraid, cause you don't know when it could be hey, your day. Internetin, unë jam Alnuri, po çka bëgë dhe shukë shodin që Alnuri. Që kjo është një video re, një vlog i mirë, shumë i interesant. Këshurë në qitë vlog, edhe në super qenë bërë një like, nëse i bërë që këtë vlog 800 lojka, kam e bërë sa ma shpesh vloga, edhe bërë ma një follow në Instagram, se jam shumë aktiv dhe jam të qitë bajna, si kur përshemë që kjo. Sot ju morën banis 3, që kena me hinë qëta shë dhe pak, edhe një 2 jovë, 3 jovë. Qëtë 2 jovë, 3 jovë, para se me hinë një të e ndryqë, në stop, ja këna njës me ndryqë banisën. Okej, okay, njëherë du mjë u kazu që shijet edhe që a kina bo dhe i qëtash. Unë e krejtë se në t'i këmë kry, do me thonë, vetë që muri kam e kry, se këmë kry halo krejtë mirë, a më krejtë se në t'i këmë kry, senë që du me bo tash, du me shku në Felba, është një qytetë manina, edhe du të mu informu për mobile, ju marrë dhe juve me veti, edhe tani bile e kam një video për veti vetë, adën e kam një video qka unë ka pëlqy në XXL e qka ju adën për mobile, për me murë këtu datat i kumë në tu krejt sa i mal gudzon me konë kreveti, sa i mal gudzon me konë kumuda, sa i mal gudzon bla bla me konë, adën krejt i kumë në tu në telefon, së është problem kështu që qëta është veç mujnë më njës edhe ama një herë dhëtë më pri me pri dikun se qaj oh god, nejse pizë gjeni, çao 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 çao. Amo parë se më nol videon, thoshta edhe më u kallzu çto është Gore Garden. Yay. Shash e u tregoj. Let's go. Çto shihet shumë bukur. Yay. Çto një swimming pool. Edhe s'dijan gjeni çto fruta, oh my. God, sa të sheshëm jo. A u pjek në një? Jo. Qëto është një fitness room. Room. Your room. Edhe që të jo është pak boshqe. Jo. Yeah. Interesant, interesant. O, oh, që këtë ka pjek goti. Oh my god. Sdi, s'po gudzej me hongër se sdi a u i mira ju. Nesë nështë. Kesho këdërshu që ta shem të këqyrë mobile pak. Që të dugoj që kjo thirët puku, që të jenë mobilet pak ma të lira se sa NXXL. NXXL ka me shku që ta shem dhe pak. A më njerë për du me këqyrë që të do mobile. Për shanë që kjo pasqyre, në koka e keqe, bashkë për aty kurtina mrena, për me në gjitë që të pasqyre, edhe 20 euro koka, do me thoi jo shumë shtrejtë. Veç që shkon pak ma god dhe shkon ma mirë. Nejse. Vazhdoj me këshyrë. Nuk i shkon kesh edhe me post qësisht, ne? A më dhët me këshyrë njëherë. Qa me morë se kokë të bëllë. Pse në dhe. Përshan edhe që ke pas qyre, veç ndryshuj në kështu. Ma një. Nejse. Shëndë të më këshyrë krejtë. Qëtu pun pëlqen, besej se momit të tem s'ka nëmi pëlqy. A problemi është që vetë që kjo ullëse që kjo vogla, më duke të kushtë 1499. Po, pak si shtrejt, nejse. Amo të mirat qëtu ullëse, do të me vetë që ato a janë krejt 3 atë bashk. 1499, nëse janë krejt 3 atë bashk, kisha ato bëllimi murë, fillë. Nejse. Zdi shok dhe shok që amo që kjo ka për mu. Po, po, që kanë të po. What the fuck? What are you doing, man? Oh my god, që kanë të po marë. Që kjo kushtan 139 euro bashpuz
Kosmos matratse 269 euro. Kushton vetë çik kjo. So shtrejti. Yeah. Edhe sot më bërqyja pet. Këshurëm që është kjo, 400 euro. Ok. No. Ok, që kjo, interesant, që kjo e mirë, që kjo vëmë përqen. Ok, nice. Steve, dhe, për një me kam. Shkoj një komente pse apo i pëlqen ju. Shok dhe shoqë, edhe çka shumë e mirë, veç pak. 80x72 cm. Për çatë kur të hin amrena. Okej, okay, e nolta 40 euro, e poshta 71 euro. Okej. Okay. Nuk është shumë shtrenjt, ama. Edhe çastirë thosht. Okej, okay, çka kushton çka? Kjo kushton 205 euro, 80 euro nalt. Oke. Okay. Një naur tash të dugoj e shtrejt për qëta ma shtrejt cenet. Amo, që më bu. Edhe që kjo e mirë për një fëdhim. Oke, okay, shuk dhe shuqe. I këmë gjithë dosenet mira. Dosenet që për një me i kisha bli. Amo, problemi është që në për një me shtrejt. Me zdi a i blej për një me, a më këqyre njerë, se du me këqyre edhe një internet, si një internet kosë shumë senet bukra dhe të mira, edhe janë ma, ka njerë bili ma lirë, se sa kështu në dugoja. A më kur ti janë njësu me ndrejsh banisën kështu me mobile, me shtim rena mobile të kështu, a për ca petë kam e po vitu të anë eshe një ju, qëpore e kjo nga blej. Oke, okay, qëta është pjumar apet me vjetin banisë, kam e ndrejsh edhe qatë muri i pak. Edhe tani shihemi. Nëse doni më shumë çësi videos, çësi vloga, bëni thjesht like, ja pëlqeni apo edhe vet s'kam ku kur ditën. Për çta pianina do të më shku te B, pi bes do të më shku në C, pi C do të më shku në D, non stop deri Z. Ditje. Shumë kam punë për çta nëse. S'po kam as ku për veti, më shku në fitness ose diçka tjetër. Çtash s'po kam ku as me hongër mirë, bukë të mirë, diçka të shëndet shumë, po obili shpesh McDonald's që zesene, shumë keqa. Ta shumë do të qëtu krejtë qëtu me jekë, që zesene të bukla. Për qëtu zesene të bukla, më vitë ashtë mas po këtë një urë, që amë vonë. Edhe pëse nuk ka shumë, amë zilën të ujekë shumë me zonë. Qëtë të krejtë të pëmijekë qështu. A unë njerë përdu me unë rëbukë. Të sensë këmë unë rësë të alohë. Në veqë këmë pijë. Kështë ure këmë pijë të shka. Oke. Let's go, përshkrujmë më mërë diska. Ta është për ollë dhe shabuk. Shabuk dhe ka përqy video. Nësë dhe ka përqy, lënë dhe thjesht një like. U konë sot ditë shumë... Ku mujtë mja u tregu sot ditën temë, që është që nga në ditët të fundit, non stop, pun, qëkat nina, banis, me bo diqka atje, me bo diqka atje, diqka me bo, nimi termine, kështë që do është të nga mërë pak me veti, e këni po dhe vetë që është, me bu më vijin, dhe one, plot me pun, shtres, me së pandirë që këni këshu dhe në fund, kush e ka këqyrë dhe në fund, dhe të shkun hashtag AvnorArmy. Pizik e një qau qau. Shumë followers sa më vesin, qysh më ushtru, qysh me hangër buka dhe qysh me fi. Mas një tip për më bëhe fort me trup.
A qysh me ushtru ngreni do kira, është mirë. Edhe qysh me ungrë bukë, thjesht mas mirë, qysh koni ha një perime që zesene.